Ajo rrufea, që ka emnin, që ajo rrufea që ju ndau juve, ka emen atë, është një arsi, është një shkak, është një telashe. Për mu, rrufea, nuk isha dasht me pa rrufen me këtë lloj ndasie. Okay. Është rrufe që më qëtë mu në një anë dhe në anën tjetër komplet pushtetin e sotëm. Do të thëtë jo presidentën. Do thot thëmë, komplet kombinimin edhe pushtetin e sotëm dhe mënyrën e të mendumit. Okay, presidentja jo, në këtë rastin tonë të vitë do sonë përfason komplet pushtetin. Ajo për momentin pushtetin. Ka një rol tjetër, okay. Edhe rjedhemisht nuk mendoj që duhet me qenë atë fotografi, pavarësisht që unë i kam da rukët me të. Kushe kush duhet me qenë atë fotografi? Pra unë i kam da rukët me po, të. Po, kushe kush duhet me qenë këtë fotografi që i kemi bona gabimisht? Në anën time duhet me qenë unë edhe një shaj e drejtësisë. Po, edhe okay. Anën tjetër një drejtësi të vibru kështu. Që s'është shumë e sigurt ku po shkon. Realisht kjo është, do të thotë për mua gjithmonë ka qenë kjo. Në momentin që unë përfshihem politikë dhe kam shumë të rëndësishme me rujt integritetin profesional, mendoj që është arma më e fortë që e kam, edhe është arma e vetme me cilën e di që askush s'mundet me më shantazhu asnjëherë njët. Dhe nuk kuptoj pse unë duhet mu për ula, për kul, për me i konvenu një mase në një moment që është shumë delikat. Edhe jo, nuk e ke bo as te. Jo, korrekt. Në fund të ditës, është integriteti qaj që të shtin me flajt rahat, me gjithë se për mu lëvizje tjera s'ka, sepse unë këthy në shpinë politikën cilën ideologikisht dhe mendësisht për kas.